Me fjalën e bërë. Është njësoj në greqisht. Fillove ti tani. Do bëjmë dasëm sot i bie. Fillo, Do bëjmë dasëm sot. Do dasmohemi sot për shembull është. Po si e greqisht, si është apo greqisht? Greqisht është gamo. Është dasma, gamo, është tjetra. A do të thotë? Ore, dhe ka kuptim. Edhe në shqip. Ore, një sekondë, një sekondë tani, një sekondë, një sekondë. Edhe në shqip. Ore, po mirë tani. Ti do kujt? Në greqisht. Ore, një sekondë. Gamo, gamo, gamo. Gamo, dhe dasëm dhe... Fori e pirin, olla, që kisha atë... Dasmë kujt? Që ma vizatoi Rozana, mi vizatoi do të më bëj gjëmën mo. Po jo, e dini qa është fori e pirin? Foli kësaj mo. Mi vizatoi. Po Rozana, kolegi se kupton ajër. Rozana, një gjë të vogël. Ore, zhdeshët ma të fori e pirin ju. Ose si në shqip, për shembull fjala celebrim. Po ç'fori e pirin s'ekziston fare si Ka term. kuptimin cele As duhet fare përdorur. As duhet përdorur fare. Atë kuptim ka mo. Do i këtë pesë vota e ke që sot. Dikur njerëzit kur martoheshin, në deri në dasëm duhet të ruaje. Kupton? Nuk duhet celebrim. O, mos kalon bisedën në përcepa. Më dëgjoj mua tani, më dëgjoj mua. Më dëgjoj rri këtu. Kush mo? Përqendrohu. Jo, mo, jo, jo. Ik mo. Ore, Ajo do të më bëj gjëmën mua mo. Përqendrohu tani. Të përqendrohem unë, ma më vizaton në ballë. S'ka vuri e pirë. Ja kam thënë mo. Nuk ekziston fare. E di. Se tani jo, e kam serioze këtë pjesë. Si e ke serioze, ti ke qenë me mua te zhrej, është bërë nami. E kam serioze këtë pjesë, janë vrarë njerëz për me ato term. Tani këto mua për 120 kamera që janë këtu. Janë vrarë njerëz me ato term. E humbe. E humbe. Bjere dorën, bjere dorën. E, jo. Ai, mos bëni komplot kundër Laertit. Manush fol se Marini bën shaka, po ajo ka seriozisht. Jo, kjo ajo. Po jo. Seriozisht ai Do të më bëj gjëmën. Dëgjoj, të lutem tregoj edhe atë celebrimit se se Jo, po jo, një sekondë, ajo është. Tregoj andej, tregoj andej. Është vërtet, mos. Është, shiko. Po ne nuk jemi ashtu. Nën termin vori e pirë janë vrarë mijëra shqiptar, realisht. Yes, ajo është e vërtetë. Janë vrarë rreth 30.000 shqiptar nën atë term. Dhe nën ato Unë e di, po simbole. thua, që më shaka. Dhe nën ato simbole. Simbole thot.